Mbrëmjen e sejmës është zhvilluar në ambientet e Dhimit Raq Gogës në Flag, ndeshja finale e vlefshme për Kupën e Republikës në basketbol për meshkuj, Teuta Basket Goga Basket. Ishte një finale e madhe, duke bërë që sportistët dhe sportdarësit ta vlerësonin ekipin e djembe të detit si Super Teuta. Një ekip i mobilizuar, një lojë shumë e mirë që i dha Teutës trofeun e merituar duke fituar finalen përballë Goga Basket me rezultatin 90-84. Shpirti i garës karakterizoi këtë takim të luetur në Flag, një ndeshje e fortë ku Teuta ishte gjatë gjithkohës në avantazh, duke dhuruar emocione për të gjithë, veçanërisht për tifozët e skuadrës. Ekipi përfaqësues i qytetit Teuta Basket u shpall fitues i Kupës së Republikës në basketboll për meshkuj, duke treguar se me punë, përkushtim dhe vullnet fitohet çdo sfidë.